konferencave statusore, qëllimi i së cilave është përgatitja e shqyrtimit gjyqësor dhe shkëmbimi i provave në mes të mbrojtjes dhe prokurorisë. Në fakt, në konferencën e fundit statusore, mbrojtja me të drejtë ngriti shqetësimin se prokuroria nuk është duke i kryer detyrat e veta ashtu siç e parashë rregulloria procedurës dhe ligji, nga se vet prokuroria kishte prognozuar se ata janë të gatshëm që shqyrtimi gjyqësor të fillojë në qershor të këtij viti dhe po vrejet se ata ende nuk i kanë kryer obligimet e veta për zbulimin e provave në raport me mbrojtjen dhe pas zbulimin e të gjitha provave mbrojtjes, shqyrtimi gjyqësor nuk mund të fillojë, pra në këtë drejtim po e vrejnë një pasivitet dhe vones të prokurorisë. Mendoj se në të ardhmen ata do të jenë në nivel të detyrës, sepse ky pasivitet i tyre po i kushton të pandehurve, sepse ata po mbohen në paraburgim ende pa filluar shqyrtimi kryesor kundër tyre. Qartë, zotri Gjergjini, gjithashtu ka pasur edhe raportime të ndryshme për qëndrimin e gjykatës speciale ndaj luftës së UÇK-s, pavarësisë së Kosovës. U raportua edhe sikur gjykatës speciale po ju pengojnë statujat e luftëtarëve të lirisë të ngjashme. Sa ka të vërteta nga këto lajme? Po, ne pam një deklarim të avokatës viktimave, e cila e tha një fakt se e kishte vizituar Kosovën dhe se nuk kishte par statuja të viktimave. Një fakt i tillë nuk është e vërtet. Ne e kemi në qendër të Prishtinës statujen Heroinat, e cila është përmendore kushtuar viktimave të dhunës seksuale në Kosovë. Prandaj nuk është e vërtet se në Kosovë nuk ka përmendore me të cilat nderohen viktimat e luftës. Nuk e di unë se ku deshi të dal avokatja e viktimave me këtë konstatim. Në fund të fundit ajo ka qëndruar ndoshta në Kosovë 5 ditë dhe është një kohë shumë e shkurtër që ajo ta di një fakt të tillë se a ka në Kosovë të thotë përmendore të viktimave. Sa i përket çështjeve tjera, siç e thatë edhe ju, prokurori Jack Smith u mundua që në fjalën hyrëse të thotë se gjykata speciale nuk është kundër shtetësisë së Kosovës dhe kundër UÇK-s, mirë po nuk duhet harruar se këto gjykime nuk e kanë vetëm dimensionin e vetë juridik, por gjithsesi se kanë edhe dimensionin e vetë historik dhe politik dhe në rast të ndonjë denimi eventual të krerëve të UÇK-s është e pashmangshme që të mos njëlloset edhe lufta e UÇK-s, sepse UÇK-n nuk e kanë përbërë vetëm uniformat, armatimi apo ndërtesat, po UÇK-n e kanë përbërë njerëzit, dhe nëse dënohen krerët e UÇK-s, unë mendoj se efektet e ati dënimi, spoku efektet historike dhe politike, do të shtrihen në gjithë ushtrinë qëllimtare të Kosovës. Për fund, zotri Gjergjini, na tregoni se kur pritet të fillojë gjykimi kundër thaçit